Gjën ora 11:30 në stacionin policor të Kostivarit, më bë 43 vjeçar nga fshati Duf, ka raportuar se vajza e tij ZS 23 vjeçar nga fshati Reçan pas një debati verbal me bashkëshortin e saj NS është larguar nga fshati Raven, po merren masa në gjetjen e saj. Gjën ora 11:20 zyrtarët policor nga SPB Tetov kanë ndaluar personin RB 58 vjeçar nga Tetova. Ai në lagje ndërnove ecme veturën BMW me targa të Tetovës, duke është ndaluar në urdhër të ndalimit të dhënë nga zyrtar policor dhe pasi është ndaluar pas ndërmarrjes së masave dhe veprimeve është të sjellë në mënyrë agresive ndaj tyre. Krahas kësaj të kontrollit automjetit i është gjetur dhe marrë një shkop metalik. Pas dokumentimit rastit, kundër tij do të përgatiten parashtresa përkatëse. Gjën ora 14 efektivët e policisë Kostivarit kanë privuar nga liria personin AA 32 vjeçar nga Kostivari, duke vepruar sipas raportimit, sipas të cilit ai ka sulmuar fizikisht bashkëshorten e tij. AA është mbajtur në polici e pas dokumentimit të rastit kundër tij do të përgatitet parashtresë përkatëse. Gjën ora 16:30 nga ana e zyrtarëve policor nga SPB Tetov, në vendin e quajtur Banja e Tetovës është privuar nga liria BSH 24 vjeçar dhe LC 21 vjeçar, të dy nga Tetova, për arsye se në afërsitë të tyre është gjetur Mariu Han. Ata janë ndaluar në stacionin policor e po përballen me parashtresë përkatëse. Mbrëmë në ora 22:40 në SPB Tetov, personi MT 20 vjeçar nga Tetova ka raportuar se personi MM 37 vjeçar gjithashtu nga Tetova, në disa raste i ka zhvatur të holla dhe voucher të kazinos. Është njoftuar prokurori publik e po merren masa në zbardhjen e rastit. Mbrëm pas mesnatë, qendra emergjente e Kostivarit ka raportuar se një person është sjellë tek ata me lëndime nga sulmi fizik. Në vendin e ngjarjes ka ndalë zyrtar policor. Pas marrjes së masave, kanë konstatuar se bëhet fjalë për një djalë 17 vjeçari, i cili është gjetur para një lokali në Kostivar, po merren masa në zbardhjen e rastit.